Përshëndetje të gjithë ju shikues që po na ndiqni nga kanali YouTube. Sot do të flasim për një libër I cili është në seri, janë tregime me nota komike, I cili quhet Një familje e paparë. Bashkë me mua për të biseduar rreth kësaj serie, le të themi të veçantë, e cila ka shumë vite që është botuar dhe vazhdon akoma të preferohet nga fëmijët, kam ftuar redaktoren në shtëpisë botuese Alba, Sevi Lami Agolli. Faleminderit. Faleminderit dhe mirë se u gjeta. Ja një bisedë tjetër për librat që na bashkon. Çfarë e bën këtë familje të papar? Kush është kjo familje e papar? Kjo seri është ashtu siç nga vetë titulli, një familje e papar është vërtet e papar dhe këtë e them me kompetenca të plotë. Unë pothuajse jam redaktorja e pjesës më të madhe të këtyre librave të kësaj serie. Dhe gjatë kohës që merresh e redaktoja këtë libër, domethënë librat një nga një sepse duhet të themi që ky libër për të parë është përkthyer në gjuhën shqipe në vitin 2011, sot ka 9 vite rreth 10 vite në treg dhe ka një kërkesë shumë të madhe qoftë nga fëmijët qoftë nga prindrit. Doja ta nisi aty që gjatë kohës redaktoja këtë libër dhe vetë qeshja me bëmat gazmore të Lolës, personazhit kryesor, por dhe të shokëve të saj, prindërve të saj, mësuesve e tjerë. Kjo është një seri që trajton tema aktuale nga jeta jone përditshme, nga jeta në familje me motrën, vëllezrit, nga jeta në shkollë me mësuesit, me shokët e klasës e tjerë. Përveç anës gazmore, mënyra se si I ndodhin këto ngjarje, kjo seri ka dhe mesazhe shumë të mëdha. Po t'i shohim dhe nga titujt, titujt janë të larmishëm. Secili libër më veti kësaj serie trajton një bëm të Lolës dhe personazheve të tjera të këtij libri. Tregimi nis në këtë libër dhe mbyllet po në këtë libër. Domethënë vërtet është një seri që sot ka arritur 21 titull, pra duhet të themi që nga kërkesat e shumta që ka kjo seri, sot ka arritur në 21 titull, domethënë vazhdon të pasurohet vit për vit me 3-4 titull të rinj nga kërkesat e shumta, vjen vetë lexuesit e vegjël ato që e kërkojnë pafund dhe pyesin. Për shumë në çdo prag panajiri, vraponin drejt stendës së Albas dhe thonin: "Teta, ka më libra të rinj?" Domethënë janë butuar libra të rinj nga kjo seri. Dhe nisëm nga kërkesa e tyre, ne kemi zgjeruar këtë seri dhe sot jemi tek shifra 21. Çfarë ka bërë të veçantë, le të themi këtë vazhdimin përveç kësaj kërkesës nga vetë leduesit e vegjël? Është kjo seri në vazhdimsi që do të thotë nëse mund të kemi bler librin e parë të kësaj serie, do të blejmë edhe atë të 21-të? Është një pyetje shumë interesante që e bëjnë shumë edhe prindrit, domethënë që fëmijët e tyre pëlqejnë dhe vinë në panajir ose te libraria jonë që kërkojnë këtë libër. E veçanta e këtyre librave, sigurisht që ngjarjet kanë lidhje me njëra tjetrën, por jo librat. Domethënë, nëse ti mblen nishin, nuk je detyruar të blesh dyshen sepse nuk është se vazhdon historia. Ngjarja nis brenda atij libri dhe mbyllet brenda atij libri. Dhe po kështu edhe librat e tjerë. Domethënë, nuk je detyruar, ti mund të zgjidhësh titullin që do, titullin që ndjen më afër, për shembull, bebja në një gjë e madhe si një e rritur, sepse disa vajzat e vogla kanë qejf të imitojnë të rritur, të sillen si të rriturit. Dashuria është e bukur, domethënë po të shohësh dhe titujt janë shumë të larmishëm. E veçanta e kësaj serie dhe e titujve që ndoshta vlerja e tyre mund të përshtatet me jetën e secilit prej fëmijëve ose kuriozitetin mbi ato që pikrisht, kanë. Pikrisht. Një fëmijë që jeton me gjyshet mund të blejë librin o zot çfarë natë, një fëmijë që ndjen disa momente që mungon dashuria e babait, mund të blejë librin Babi është vetëm I im, mund të jetë xhelos nga motra ose vllai më I vogël që ka ardhur në familje dhe mund të jetë xhelos për prindrit, domethënë që I kushton vëmendje motrës apo vllait më vogël. Ka tematika të shumta të këtyre tregimeve që fëmijët mund t'i pëlqejnë dhe pse jo të marrin një mësim prej tyre. Lexohen nga vetë fëmijët apo mund të lexohen edhe nga prindrit e fëmijëve? Kjo seri fillon nga mosha mbi 7 vjeç, atko kur fëmijët fillojnë të lexojnë vetë, por ka rezultuar një seri mjaft e këndshme edhe për prindit. Madje edhe prindit sa herë që shohin në vitrin këtë seri fillojnë të qeshin me veten sepse u kujtohen bëmat që fëmijët e tyre u kanë treguar për këtë libër. Por dhe vetë prindrit, dhe më thonë që e kanë lecuar, kanë shprehur për shtypje shumë të mira për këtë libër, thonë që janë argëtuar shumë, kanë qeshur madje njërin dhe personajet mjaft mirë, njërin dhe qenin e Lolës që shoqërojnë gjatë bëmave të saj, I din dhe emrin, më janë shumë të informuar për këtë libër, dhe mendoj që ajo që të veçan të seri është tematikat dhe mesajet që përcillen në këtë seri. Gjërat trajtojnë hapur, fëmijët flasin hapur me njëri tjetrin, flasin hapur me prindrit, flasin hapur me mësuesit dhe brenda çdo libri të kësaj serie ka një mesazh mjaft të bukur për ditët tona. Sa mirë që ndodh kështu, që fëmijët pasurohen me libra,
Sa mirë që ndodhë që në përmjet këtyre librave të jepet mesajit që fëmijët duhet flasin hapur, jo vetëm me prindrit, por edhe me mësuesit apo të afërmit. Qëfar mund të thuash tjetër për këtë sëri? Ke diçka të lënë? Ajo që duhet të them tjetër për këtë sëri është se jo vetëm që do t'ju argëtoj pa fund, jo vetëm që do të mësoni gjëra pa fund, jo vetëm që do të ndjeni vetën një lol, do më thëmë vajzat një lol dhe djem një Tomi, që janë motre vlanë në këtë sëri, por që të ashtu ju do të lerni dhe mësime mjaftë të bukra që do t'ju vlenë në jetën tuaj. Një mesazh për mbyllës, le ta bësh ti mbylljen sot të kësaj fundate, pse jo, për gjithë shikuesit. Lexoni libra të bukur, zgjidhni letërsi të bukur, argëtohuni dhe sigurisht nxjerrni mesazhet nga këto libra që do t'ju vlenë në jetën tuaj. Përveç këtyre mesazheve të bukura që na përcolli Sevi, ajo çka vlen të përmendet është fakti se seria Një familje e papar është me zbritje, mund ta bleni kudo në libraritë tona Albas. Është një dhuratë patjetër shumë e bukur që mund ta dhuroni për festat e fundvitit. Unë do të takojmë në një fundat tjetër. Faleminderit.